Grupi i pari hetuesve të byros kombëtare të hetimit ka nisur trajnimin Itali. Në pamjet e publikuara nga mediat italiane, shfaqet drejtoresha e BKH-s, Aida Hajnaj dhe kreu i SPAK Arben Kraja. Ata priten nga drejtues të lartë të Dias, antimafias italiane që organizon këtë trajnim. Gjithashtu edhe ambasada italiane ka publikuar këto foto ku shpjegon se 27 hetuesit shqiptar do të qëndrojnë për një javë atje dhe përpos trajnimit për specifikat e hetimit do të vizitojnë edhe disa ambiente ku punojnë hetuesit italian. Në raportimin fund majit, pran këshillit të lartë të prokurorisë, kreu i SPAK Arben Kraja dha detaje për strukturën e byros kombëtare të hetimit. Është hapur gara për hetuesit e byros kombëtare të hetimit. Ishte u miratua numri në bashkëpunim me drejtorin e byros kombëtare të hetimit për 60 hetuesesh, dhe u hap gara për to. Arritëm përfundimisht që grupin e parë të hetuesve të byros kombëtare të hetimit, duke përfshirë edhe vetimun, ta kemi në prill të këtij viti. Ato aktualisht janë të emëruar dhe zyrtarisht, dhe besoj që në muajin gusht grupi parë fillon punë. Ndërkohë kemi hapur garën për grupin e dytë, thjesht për informacion, dje kanë aplikuar diku rreth 550 kandidat. Ndërkaq burimet sigurta pranë SPAK konfirmuan për A2 CNN se sapo 27 hetuesit e BKH-s të kthehen nga Italia, do të nisë edhe procesi i madh i trajnimit nga vetë Byroja Federale e Hetimit. Mësohet se ekspertët e FBI-s do të mbërrin në Durrës, ku do të trajnojnë për një muaj hetuesit shqiptar të BKH-s. Referuar edhe fjalës së Krajës, rezulton se pas këtij trajnimi, hetuesit e parë të Byros Kombëtare të Hetimit do të jenë gati për të nisur punën në gusht, në drejtimin e prokurorëve të SPAK, ku priten edhe rezultate konkrete në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe veprave të tjera penale, për të cilat janë ngarkuar këto struktura të reja të drejtësisë.